Me ble privatisht. Nuk mu ka dok që është tragjike. Ty s'tu ka dok, po Jo. varet qysh e sheh. Po jo, e shoh shumë që Varet ka qysh e sy qysh i sheh. kje. T'ja kaloj regjis një video me po se ki qef me po nashta, a bën të lutna ben me shfaq një video qysh është gjendja e banjave në kirurgjin abdominale? E kush është fajtor për Kirurgjira këtë? abdominale tash Po është fajtor. Se tha që ku unë po kë. të kallzoj kush është fajtor. Për pjesën e 6 vjeçarit është qeveria Kurti. Për pjesën tjetër që s'kan bo gjëra hala ma të mira janë qeveritë e kalume. Unë nuk pilo pa faj. Po tash kjo qeveri ka ardhur duke thënë që ata kanë bo keq e na kur të vim kena me bo mirë. A o qështu? A e ka bo ma mirë? Fitoria madhe. Qa A e po ka ta bo ma bërë mirë? E ka bo ose ka bo? Qa po thu ti? Unë po them që e ka bo shumë ma keq. Ma keq e A ka je bo. këtu? U shku i ka hek plokat, ata si i kanë gjinë, kjo u shku ja u ka hek edhe plokat. A mundesh? Edhe shule, A mundesh? A mundesh? edhe krejt Jo, u ka hek. jo, je ka flet pa lidhje. Edhe njihesh që flet pa lidhje. Se unë E, po jo, tash etiketime nuk lej. Fakte. Jo, se Etiketime unë ka nuk flet lej. pa lidhje, Pa lidhje se unë ku ty ta fol ti? besoj. Po, edhe ti e Jo, ka jo, që ku je kë, ka pra. flet Ti pa ti lidhje. the që ku kë? Je Tash ka po thua flet- reporti, ky reporti ai. Je ka flet pa Po, po, lidhje. Ti po fol pa Je ka lidhje. flet pa lidhje Ti edhe po fol njerëz pa si i lidhje. tillë. Unë Se ti po fakte. thu që ku kë? Derisa po flas. Mas njëra po thu reporti. Apo në fol për kuadrin e që ku kë? QKUK-s janë të gjitha reportet, o Apo ignorant. shë, apo fol ti O pa lidhje, apo ignorant. fol unë pa lidhje. E, kujdes. Që kjo është ignorant. Ta nale mikrofonin, Është nale ignorant. mikrofonin. Do ta lirë studion. QKUK-ja, Zogjani, QKUK-ja, Zogjani, është Zogjani, me disa report. Zogjani, je në studio të konë, kështë që rëndësi, ose kërko falje për atë thënin ose lirë studion. Po, pa tjetër, veç para se me kërku falje. Jo, a më bën- njerë kërko Jo, falje. a bën të lutem me Fyrje, nxjerr. për fyrje duhet me videon- kërku falje. Videon, Nalo se nuk më videon- ban kushte ti mund këtë studio. Videon, Kërko të falje për cilën fyrjen. është gjendja. Kërko falje për fyrjen. Për padituni.